Mirë mëngjes, mirë se erdhët në kanalin tim. Unë sa po jam zgjuar, kam shumë pak. Dhe sot do bëj videon që do ju marë, është e diel dhe jam në shtëpi me Stefanin. Do ju marë me vete sot dhe do ju tregoj gjithë ditën se çfarë ne bëjmë. Është një ditë ku të gjitha janë të mbyllura, kështu që pak a shumë do e shpenzojmë në shtëpi ose do bëjmë do një gjë të lezeqme, të vogël. Një ditë normale e jona gjatë të dielës, sepse të dielën jemi gjithmonë të dy në shtëpi, edhe kështu që shkojmë. Gjëja e parë që ne bëjmë, o zoti madh, jam kaq keq. Këto i kam pasur gështetat që dje dhe përtova që ti lëshoja. Gjithmonë gjëja e parë që ne bëjmë është që të hamë një mëngjes të mirë së bashku. Të dielën e kemi si tradit të lidhjes të familjes që ndoshta do krijojmë në të ardhmen. Stefani është ai që përgatit gjithmonë mëngjesin, sepse e bën këtë me shumë qef, edhe kështu ka qenë që në fillim të lidhjes tonë. Dhe ai tani është duke përgatitur mëngjesin, prandaj shikoj se është këtu po që ka. Ai është në kuzhinë, kështu që unë do shkoj, do t'ju marr me vete dhe do ta filmoj. Dhe pastaj do t'ju tregoj komplet pjesën tjetër të ditës, kështu që le të shkojmë të filmojmë Stefanin. Mirëmëngjes. Uart një mëngjes, mëngjes është das beste Mittel gegen Müdigkeit. Das ist dein Job. Da pres një kiwi. Stefani e ka sa minuta zjen vezët? Për jon? Për ne. Yeah. Këtu kemi vezët dhe duhet që t'i zjem 10 minuta. Kështu që, po, i bëjmë e minuta ne, këtu jemi shumë gjerman. Kur ti do, jo kaq të fort, 6 e gjysëm, okej, mirë. Sot është 14 mars dhe është dita e verë dhe Stefani thotë. Hajde ti godasim vezët. Nuk kemi bërë vezë të kuqe sa rrova unë. Hajde, godite. A, da si s'hajtë. Hoba. Stefani ka fatë më shumë. Okej, kjo është mëngjesi jonë. Unë si shqiptare kam marrë dhe këto kastravetë. Shumë faleminderit për mëngjesin, zemër. Na bëftë të mirë. Edhe juve që po ani tani mëngjes, ju bëftë të mirë. Po mundohesha t'i shpjegoja Stefanit traditën e veroreve dhe t'i shpjegoja që është dita e verës dhe që kemi aktivitete. Dita e pranve. Stefan, we are not going to change the tradition now. We are going to change. It's wrong. Dhe mëngjeta nuk është e gabuar. Quhet dita e verës dhe pik. Dhe po e shpjegoja Stefanit që do bëjmë verore me petë kuq dhe të bardhë, i gjeta. Dhe pastaj kur të shikojmë dallën dyshën e parë që mundej shumë kohë për të gjetur emrin, Zhvalbën. Ja. Mundej shumë kohë që të gjeja emrin, kur të shikojmë dallën dyshën e parë duhet të avarim këtë dallën verore në një trëndafil, më duke të ashtë, nëse nuk apoj, edhe i thashtë që kjo s'jel verën. Dhe prandaj Stefani thëtë, po prandaj s'kemi verën e këtu në Gjermani, se nuk bëjmë të traditën. Sapo dola nga dushi, do bëj shpejt e shpejt rutinën e mëngjesit, rutinën. Do më thon atë kremin pastrues dhe kremin e ditës që përdor.
Ne pasaj do bëjmë gati, do të tregoj se çfarë do vesh, ne do shkojmë të botojmë. Kështu që un po e bëj shpejt e shpejt këtë pas 3 minut. Mbaruam. Punët e shtëpisë unë kam bërë një ditë më përpara, se do kishim vizita, kështu që nuk kam për të bërë gjë sot, përveç se për të rregulluar krevatin tim. Kështu që nuk po ju marr, nuk po bëj punë kot, vetëm që ju të shikoni që unë gjasme bëj punë, sepse nuk kam punë për të bërë. Edhe sikur të kisha, sot është fundjavë, unë dua të shijoj fundjavën dhe jo të bëj punë, kështu që e diela nuk është për punë. Le të vazhdojmë me gjetjen e veshjeve. Okay, tani pasi bëra dushin, bëra dhe krevatin, duhet të zgjedh një outfit dhe nuk di çfarë të vesh. Sepse pasi të votoj Stefani do bëjmë një shëtitje, edhe pse koha nuk është e mirë, po ne e bëjmë gjithmonë një shëtitje të dielën. Kështu që duhet të vesh diçka që është pak sportive, po edhe pak e bukur, sepse dua që të bëj kam kohë pa bërë foto, besoj që të dielën e parë, kështu që edhe njerëzit në Instagram të jenë të updatuar. Dhe kam shumë të vështirë për të gjetur. Kam shumë rroba, fustane, gjëra, po kërkim pjesa ndoshta për të dalë, ja. Do bëj një porosi që do blej vetëm veshje sportive, vetëm tuta, vetëm pantallona që mund të dal. Ndryshova mendim, do vesh këto two pieces, pantallonat edhe bluzën, dhe do vesh pastaj edhe një palto të bardhë dhe atletet e bardha. Nuk është se ju bëjnë ndonjë ndryshim shumë të madh vetullave, ja shikoni, kjo është pak e lyrë, kjo është e pa lyrë, sepse edhe unë vetullën time kam forma, është e bukur, tani e bukuria është relative, por është e plot, le të themi. Do i lyrë vetëm, do bëjnë një make-up shumë të pjerë, sepse kemi ndryshim planës, duke qënë se pje shi, edhe unë doja të drejtoja flokët, por nuk do t'i drejtoj tani, se bie shi edhe është e kotë. Kështu që nuk e di, besoj anullohet edhe plani i daljes shëtitje dhe i bërjes së ndonjë fotoje. Kështu që më mirë që e ndryshova veshin dhe vesha diçka të tjetër. Zemër, unë jam gati. Si dukem, unë jam e bukur? Ja, kam shumë të kostumin dhe atletet. Në një gjupë të një edhe. Ikim të votojmë. Je gati për të votuar? Po. Was hab ich gesagt? Was hab ich gesagt? Aber ich bereite zu wählen. Ja, sehr gut. Qëfar unë mendoj? Po, qëfar ti mendoj? Eshte shumë e bukur, Zema. Po pëqen kostume? Shiko sa bukur në rritë? Jo, eshte bukur. Oke. Ja, kjo është... Bytha jod, eshte shumë të lartë. Kush? Kush është? Bytha jod, eshte shumë të lartë. Zema, pasak së të ta. Nuk eshte vërtet? Jo. Po eshte vërtet, po nuk quhet ashtu. Është e madhe. Është e madhe.
Aber du hast vorhin gesagt, du kannst auch Stepia Elard sagen und so. For Stepia Elard. How can the S be ho? Hi. Musica Elard. Musica Elard for you. Hä? Schieb erst Schuhe mit zu Dietzschma. Sag mal, me forma, shapey. Me forma. Mhm. Wird. Die Kenia büther Schuhe me forma. Po shikojmë da një lullë për shtëpin. Cila të pëlqen? Sejma? As njëra, ha? Ti hi sës? Finde ish, a. Blyt, si kans... Was ist das? Wie heißt das? Tulpen. Tulpen? Ah, finde ich auch süß. Okay. Deti. Shikos i len në Gjermani, do me thënë, kjo dyqani është mbyllur, dhe i len lullet jashtë, sepse askush nuk i vjet. Nëse në Shqipëri do t'i lije kështu, do i kishin fluturuar të gjitha, po askush nuk i merë. Se nuk kanë arsye pse ti marrin dhe shikoni, domethënë nuk ka absolutisht asnjëri dhe nuk ka as kamera. Tani do të tiroj një pjesë që është kjo sfida në Instagram, që është një pozicion që vetëm gratë e bëjnë. Stefani thot që e bën sepse është i mrekullueshëm. Zemër. Ta shikoj. Come here. Come here because here we need if we fall. Okay? So, we are like this. You go so. Okay? Aber dein Po ganz oben, ne? Okay. Und jetzt Union Reclusion! Wieso tust du das? Alle Männer fallen runter, die fallen so. Wieso tust du das? Neunmal, vielleicht mache ich das nicht gut. Guck mal. Warte. Okay, du bist gut. Aha, geht so? Mhm. Und dann? Kacke. Jemi në gjysmën e ditës dhe tani i kam thënë Stefanit që do mësojmë se si të kërcej valle. Nuk e di nëse do pranoj që ta regjistroj, por nëse nuk e pranon, do mësojmë të jeni që këtë do bëjmë tani. Do, se nga që nuk ditë kërcej edhe nështë taj ka siklet, kështu që tani do kërcejmë dhe mësojmë të kërcejmë valle. Dhe kështu, unë e kam vendosër veroren, po ashtu. Vale. How to visit? How to vale mit zwei L. Okay, ja, da schicke ein Video. Nein.
minha viana, por ti loxo dite minha mama. Tride tu desa mina melese, sinha za ne bugur pomenie, se bukuras te balia. Si të duke në dasmat shqiptare? Hmm? Qëfar me ndonë për dasmat shqiptare? Ashtë ndryshme. Kam shumë minuta që po mundojmë t'i shpjegoj pse ne e djegim shamin, që është 7 minuta. 7 minuta? 7? Dhe pse e djegim shamin, dhe pse i hedhin lek nusës atje në bodën, në dysheme, nuk e kuptam. Ja, për shikoj një tjetër tani. Ke ndërmend të martohesh me mua ti apo si? Hm? Do të martohesh me mua? Po. Patjetër. Sepse të dua. Hm. Erdhi koha e drekës dhe ne kemi menduar më përpara që do bëni një pizzë. Kështu që nuk dinim që ku të blinim offline, ne kemi marrë këto pizzat e gatshme dhe kemi marrë të gjitha gjërat që do t'i vendosim. Kështu që unë tani më duhet ti do e shikoni videon më shpejt në vazhdim sepse ne do vëmë muzikë dhe për shkak të copyrightit pastaj nuk mund ta postoj. Stefani po grin djathin. Po përgatit djath. Po. Sepse nuk gjetëm të grirë. Dhe kemi pasaj edhe salamrat, edhe këto djathërat e budalliqit dhe do jo të regojmë në fund se si do dali pizza. Kështu që ne ta një pëndese muzikën, ndërko që unë të vite do bërë një muzikë që ka copyright, nuk ka copyright, që edhe mos të blokojt video, kështu që, ja, kështu. Thank you.
fërca Stefanit, ja dollëm. Kemi reguluar dhe pak këtu, kemi bërë atmosferë të bukur. Dhe të bëftë të mirë. Të lumshëm. Tani sapo mbaruam ushqimin dhe jemi në divan, do luajm pak PlayStation dhe në fund thjesht do lajm fytyrën dhe do shkojmë në krevat, kështu që po e mbyll tani videon që edhe të rrim pak bashkë edhe të luajm se s'kam si gjeroj në momentin që luajm. E kjo ishte pak a shumë një ditë normale jona, nuk bëra një ditë që të shkoja në vendet më të bukura, apo të bëja gjëra më të bukura, që po, kjo është një ditë normale imja që shkoj shumë dalë. Një ditë normale, do me thënë është, do ishte gënjeshtër, tani të merja pjesët më të mira të një, të diçka që mund t'i bëja për shumë njërë në muaj, ose njëherë për qefë, dhe të thoja që, o, kjo është dita ime, dhe të gjithë ju aty jashtë do thoshit, wow, çfarë dite ka, jo, do me thënë, shkon në vende më të bukura, bën foto më të bukura, kështu që, jo, nuk është e vërtetë. Një ditë normale jona, kur edhe të gjitha gjërat janë të mbyllura, se të ishin të hapura, ndërsa edhe do kishim dalë në qytet, por unë preferova të bëja një ditë që kur nuk kemi shumë mundësi të dalim dhe si mund ta bëjmë më mirë të mundshme. Kështu që kjo është një ditë normale jona. Se marr të themi një natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë.